Po bursa kemi dhënë vitin e ardhshëm. Unë po besoj që jo më pak se të derin 50 bursa për çdo vit. Sa qerdhe të reja në krejt mandatin kemi shtu? Nuk jam i sigurt me thonë me numër, mirë po 2 qerdhe shtesë publike do t'jenë. Gjendjen faktike ta shikon që i kam 2 drejtoresha, do vazhdoj të jem prapashtu. Kur keni me publiku listën e uzurpatorëve të komunës? Besoj që dikon deri ka muaj shkurt, kur edhe bëhet regjistrimi i asetëve komunale. A jep dërheqin nëse ngritit akt akuzë kundër teje apo drejtorave nëse ju ngritit a i shkarkon? Deri tashtit kam pështu mirë se s'kem pas një akt akuzë. Mirë po është dhe obligim morale dhe ligjor që me e përgjësin këtë rast. Kem pas mbulëshmëri 29%, tani jemi 100% me mbulëshmëri në përkrejt ekonomitë familjore, në përkrejt bizneset, në përkrejt institucionet. Po thu që i kje e këbërlogu në këtë komunë e Deçanit me higjena? Une po besoj që Deçani është qyteti më ekologjik në komunën e Kosovës. Gjendja tash në atë qytet është, po e thonë prapë, po e rritheksoj, është qyteti më ekologjik, qyteti më i pastër në Republikën e Kosovës. Premtimi është i qartë. Komuna Deçanit është komuna më e pastër në Republikën e Kosovës. Sot kemi orë në fshatin Ljumbardh dhe kemi po që janë të paktën 2 deponi me mbeturina aktive, e cilat, si pas banorve, nuk janë ardhë me u pastru nga njerëzit përgjegjës komunal. Pa i valoj, vlazin, me pastru munën, edhe me ardhë duhet, vish mi janë në menin, qajnë ka bëjnë, apo do gjujnë një pëcoft, apo do gjujnë gjithë shka, se i valoj që ditë është edhe vetë me bëmje po. A kanë qenë me pastru në erë pej komunës? Pej komunës kanë qenë, e kanë po, a pastru nuk ka. Jemi në fshatin Glogjan. Këto po e shohim që është një deponi tjetër e mbeturinave, e cila nuk është më larkë se 200-300 metra prej shkollës së fshatit. Kjo është një deponi tjetër të cilën e kemi gjetur në komunën e Deçanit. Jemi në fshatin Drenos, në zonën ku ndohet Drenoci, përkatësisht Deçani me Junikun. Kjo është deponia e 4 ilegale që ne e kemi gjetë brenda ditës në komunën e Deçanit. Jemi fare pranë ndërmarrjes publike Higjena, e cila bën grumbullimin e krejt territorin e komunës Deçanit. Tash jemi në një lokacion tjetër në fshatin Isniq, përkatësisht në rrugën që të qënë të livodhi lojzave. Si që mund shijet edhe në pomje, bërlog ka në të dy anë të rrugës. Vrehet që kompania përgjegjëse nuk është ardhur me i pastru mbeturinat. Shikues të nderuar, tash kemi orë në pjesën tjetër të fshatit Isniq. Po e shohim që këtu është një deponi e madhe e mbeturinave. Ta vjen debat, nëse i fiton zërit. Po tjetër, pse?